Shqipëria mund të jetë një sre e mirë për votuesit amerikan që janë mbështetës së flakë të Donald Trumpit, nëse kandidati i tyre i preferuar humb garën presidenciale. Varianti europian i medias amerikane Politico ka hartuar një listë vendesh që u rekomandohen mbështetësve të flakë të dy kandidatëve rival në presidencialet e pesëntorit, si vende si nacione për të srehuar larg vendit të qeverisur nga rivali politik i kandidatit të zemrës, e ku klima politike ka arritur nivelin më të lartë të polarizimin ndër dekada. Politico rekomandon Shqipërinë për ata mbështetës të flakë të Trumpit, të cilët kanë para me thasë. Ata mund të zgjedhin të jetojnë në rivjerën shqiptare, aty ku edhe Jared Kushner, dhëndri kandidatit republikan, ka gati një projekt me vlerë $1 miliard për ngritjen e vilave dhe apartamenteve luksoze në një nga zonat më të bukura të vendit. Në një peisazh të qetë me zetit dhe maleve, rivjera shqiptare mund të presë ata që dëshirojnë të largohen tensioneve politike në SBA. Shqipëria rekomandohet edhe për mbështetësit e flakt, por jo të pasur, pasi sipas Politikos, kosot e jetesës janë të ulta dhe mund të qëndrohet deri në një vit pa leje qëndrimi.